Me thënë të drejtën, mendova sot se mes dashurisë për Shqipërinë dhe dashurisë mes krimit, mazhuranca do të zgjidhte dashurinë për Shqipërinë, por me sa duket, vesi është më i fortë se dashuria dhe e mund atë. Kam votuar sot për kërkesën e prokurorisë përgjithshme, në fakt për një bindje. Kam votuar për Kedi Mehmetajn, për Florida Kërpaçin, për Rudina Hajdarin, për gjithë ata të rinj dhe të reja, të cilët presin diçka dhe besojnë tek vendi i tyre, e duan atë dhe duan t'i shërbejnë aty. Sot fakt mazhoranca humbi një shans ku të tregonte hapur që është e sinqert në luftën e saj ndaj krimit, drogës, por votimi sotëm të regoj se krimi ka kapur mazhorancën. Vërtetoj fjalët e Abilajve që 74 mandatet e Partisë Socialiste janë mandatet të blera me paratë drogës, me paratë krimit, me paratë vuajtjeve dhe gjakun e shqiptarve. Bas këti votimi, ky parlament më ngjanë si korporata e latifondistëve të Ashashit, ku se cili mban një parcel. Parlamenti Shqiptar nuk është gjykat politike, por është institucion që prodhon politik dhe kryon mundësi dhe shanse për gjithë. Ju sot të regua që nuk shkëputeni dot nga krimi, dhe me votën tuaj donit të jepni shacit krimit, drogës, drejtësis, s'ka problem se ullin zërin ato. Mos u shqetësoni se ullin zërin që të mos dëgjojnë. Po kamerat e dëgjojnë, unë s'flas për këta, flas për shqiptarët, kështu që s'ka ndonjë problem shumë të madh. Dhe me votën e tyre ju mohuan shqiptarëve shansin për të pasur një Shqipëri europiane. Treguat që nuk doni të dali e vërteta në shesh, treguat që keni frikë nga e vërteta, treguat që jeni peng i krimit dhe i trafikut të drogës. Dua ta mbyll vetëm me një pasazh, jo se jam juriste si Ulsiu, por do të them, në raportin e Komisionit të Venecias të majit të 2014-ës për fushën e veprimit dhe heqjen e imunitetit parlamentar, Komisioni Venecias vlerëson për më tepër që organi parlamentar që shqyrton kërkesën për heqjen e imunitetit nuk duhet të bëj vlerësim ligjor të çështjes, në veçanti, ky organ nuk duhet në asnjë rrethan të japë qëndrimin e tij për fajsin ose jo të deputetit përkatës, apo të bazueshmërisë së procedimit penal. Ky veprim i sotëm tregoi edhe një herë që mazhoranca nuk do që të realizojë reformën në drejtësi. Tregoi edhe një herë që mërzitjen dhe dhimbjen dhe neveritjen e shqiptarëve që kishte ndaj sistemit e përdori me hipokrizi për ta kapur sistemin e drejtësisë dhe për ta kthyer në një vegër të krimit të organizuar dhe të trafikut të drogës. Prandaj të nderuar kolegë, mendoj që sot ne nuk na mbetet gjë tjetër, vetëm t'i themi punë të mbar të gjitha bandave, të cilët vetëm në vitin 2017 në brigjet e Italisë janë kapur 13 tonë drogë, në detin midis Shqipërisë dhe Italisë janë kapur 23 tonë drogë. Në Greqi janë kapur 11 tonë drogë, e sa e sa avion të tjerë janë ulur dhe janë ngritur në pistat e vogla. Kështu që nuk më mbetet punë të mbarë të them, por jam e bindur që shqiptarët nuk do të lejojnë që kjo gjë të vazhdoj më tutje, jam e bindur që shqiptarët janë të neveritur nga shfaqet e shëmtuara që shikojmë dhe hipokrite se si krimi organizuar dhe bandat drejtojnë shtetin shqiptar, dhe jam e bindur që më shumë se kur të rinjë shqiptar do t'i thonë jo drogës, jo krimit dhe jo kapjes e institucioneve. Faleminderit.